Ministria e Administrimit dhe Pushtetit Lokal mbështet financiarisht komunën. Kryetari i komunës Bajram Ulaku priti sot në një takim punës së vendës ministrin në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal, Rifat Krasniç. Kryetari Ulaku informoi së vendës ministrin për realizimin e programit të MAPL-s për mbështetje financiare për komunat e Republikës së Kosovës për vitin 2012. Sot do kishëm për vizit zëvendës ministrin e Ministrisë të Administrimit të Pushtetit Lokal dhe ishëm ndërruar për me këtë vizit që kishëm. Unë njoftova zëvendës ministrit me gjendën komunën tonë, me shumë projekte që paralizohen komunën tonë. Njoftova për integrimin e komuniteteve në institucionet e komunës tonë. Njoftova pastaj me shumë projekte që po realizojmë me komunën së bashku me Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe gjithashtu me gjendjen e monumenteve të kulturës, me gjendjen e disa projekte që kemë nevojë akoma të realizojmë në interes të gjithë popullatës që jetojnë këtu, gjithë komunitetet, dhe mora premtimet prej ministrit se do të bashkëpunojmë të ardhmen, do të realizojmë edhe këto kërkesa që i kemë drejtuar drejt Ministrisë Pushtetit Lokal, po gjithashtu mora premtimet që ka mundësi edhe projekte të reja të realizohen në bashkëpunim pra komunë, Ministria Pushtetit Lokal. Zëvendës Ministri Krasniç tha të këtë ardhur për të realizuar vizitën dhe shikuar nevojat e qytetarëve të komunës, si dhe shikuar mundësit e mbështetjeve financiare nga Ministria për projektet e tila, qof nga burimet qeveritare apo dhe në bashkëpunim me donatorët. Gjithë më gjënë jerelin e tim bakan ladëna, bakan jardımcısı olarak Vuşri Belediyesi'nin ziyaretinde bulunduk. Özellikle bu belediyeyle birkaç seferde kemi gatishmërinë për të shkuar tutje vlerës së përcaktuar në programin për investime publike komunale dhe ndihmuar komunën në realizim të projekteve të saj, tha Krasniç. Sipas programit të Ministrisë dhe Administrimit të Pushtetit Lokal, përkatësisht kritereve të hartuara, komuna ka identifikuar 4 projekte kapitale të cilat do të përfshihen në investim të përbashkët nga Ministria e Administrimit dhe Pushtetit Lokal dhe Komuna e Vushtrisë. E projekte të tilla janë: ndërtimi i kanalizimit në fshatin Studime dhe Begaj, ndërtimi i rrugëve dhe trotuarëve me kupza betoni në qytet, rikonstruimi i parkut për fëmijë në qytet te banesat e bardha, si dhe asfaltimi i rrugëve lokale Prëllush Bivolak. Vlera e përbashkët e investimeve do të jetë 580.000 euro, në të cilat komuna participon me 380.000 euro, gjërson Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal me 200.000 euro.